Basha, fjalë të rënda Ramës, hajdut psikik. Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar sot një video dhe ka sulmuar Ramën për legalizimet. Basha shkruan në një reagim në Facebook se Rama ka premtuar legalizime falas, por ka shkatëruar qindra banesa dhe ka nxjerr mijëra fëmije të moshuar në mes të katër rrugëve. Numri 1 i opozitës shton mëtej se Rama ka mashtruar shqiptarët dhe po vjedh paratë e tyre. Premtoi legalizim falas, por shkatëroi qindra banesa dhe nxori mijëra fëmijë të moshuar në mes të katër rrugëve. Për të vjedhur paratë e taksave dhe grabitur pronat e tyre, Edi Rama mashtroi dhe dhunoi shqiptarët. Vetëm largimi i hajdutit psikik dhe bandës së tij sjell siguri, mirëqenie dhe punësim për çdo familje shqiptare. Rama e hik. Hajdut psikik, Shqipëria si Europa. Shkruan Basha.